Papa Francescu ka dhënë bekimin tradicional Urbi et Orbi nga Vatikani, por ndryshe nga vitet e shkuara nuk ka dalë në dritare për t'ju drejtuar besimtarve që mbushnin sheshin e Shëmpjetrit. Këtë vit mesha u mbajt 2 orë më herët se vitet e mëparshme në bazilikën e Shëmpjetrit pothuajse bosh, me vetëm kardinale dhe afro 100 besimtar. Ky vendim u mor për shkak të kufizimeve të reja të miratuara për të ndaluar përhapjen e COVID-19. Në fjalën e tij, Ati i Shenjtë bëri thirrje për bashkim për të përballuar situatën e krijuar nga virusi COVID-19 në të gjithë botën. Le të mos bllokohemi në neonacionalizma dhe individualizma, gjë që rrezikon të na bëjë indiferent. Mendimet e mia në këtë moment e shkojnë për ato familje që nuk mund të jenë të bashkuara, si dhe ato familje që janë të detyruara të qëndrojnë në shtëpi. Ti dorëzosh dhunës dhe padrejtësive do të thotë refuzosh gëzimin dhe shpresën e vitit të ri. U bëft që biri i Zotit të ri për të ri në drejtuesit politik dhe qeverit, një frym bashkëpunimi ndërkombëtar duke filluar me kujdesin shëndetësor, në mënyrë që për të gjithë të sigurohet aksesi në vaksina dhe trajtim. Përballë një sfide që nuk njeh kufi, ne nuk mund të gremure, të gjithë jemi në të njëjtën barkë.